Një tajlandez po i mëson kosovarët se si të ruhet trashëgimia kulturore. Pikrisht në ditën ndërkombëtare të muzeut, Këshilli i Kosovës për trashëgimi kulturore organizoi ligjëratën e Tenk Çamçumrus, që për këtë erdhi enkas nga Amerika. Mbrojtja e trashëgimisë kulturore fokusohet në shumë objekte, të cilat përveç se janë në listën e mbrojtjes, janë edhe objekte që ne kemi dëshirë të shohim. Ekziston ligji për mbrojtjen e trashëgimisë kulturore, andaj ne duhet ta përfillim atë. Ky e krahasoi kulturën me ushqimin e ajrin, pa të cilat nuk jetohet dot. Kultura është një lloj sjellje, është një nevojë bazike që na bën ne ata që jemi, është shpirti i trupit ton, do të thotë që kultura jeton me njerëzit. Këtu tha se është e rëndësishme që asetet e ruajtura kulturore të bartën në për gjenerata. Për të ruajtur objektet kulturore duhet të fokusohemi te njerëzit që jetojnë me apo pranë natyrës objekteve. Në ligjëratën e Saintës u bë më dije po ashtu se aktivitete të tilla duhet të organizohen shumë më shpesh që njerëzit të mos dëmtojnë objekte të rëndësishme kulturore.